Po të jetë historia e triumfit shqiptarëve të bashkuar. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike i është bashkuar protestës së banorëve të Astirit. Në ditën e 127 të protestës Basha u ndal tek afera e projektit të Unazës së Madhe, duke thënë se pas projektit shihet mafia. Vajti Rama dhe mafia e tij, kriminalët që pastrojnë paratë e drogës me projekte Gjoja Ndërtimi dhe firmat fantazm që u bën gati të vjedhin këtu 20 milion euro për kilometër nga populli më i varfruar i Europës. Shpesh kam qenë këtu dhe kam dhënë mesazhet e mia për zhvillimet e vrullshme që nxorr në pa korrupsionin më të zi të Edi Ramës dhe oligarkëve të tij me aferën e Unazës që sot është bërë skandal ndërkombëtar. Duke cilësuar kryeministrin si dhumin e kësaj shoqërie, Basha ka thënë se tashmë ka ardhur koha që këtë dhum ta pastrojmë. Kryetari i Partisë Demokratike vazhdoi akuzat ndaj kryeministrit Rama, duke thënë se në këto vite qeverisja i ka vendosur taksa e fatura të larta, duke nxjerr familje nga ndihma ekonomike, duke mbyllur biznese dhe duke nxjerr kundër ligjit mira njerëz nga administrata publike. Çdo shqiptari në xhepin e tij me faturat e larta të energjisë, me faturat e larta të ujit, me taksat e rritura ka marrë vendime për t'ju futë çdo shqiptarin në tavolinë duke i heqë bukën e gojës fëmijëve, duke nxjerrë dhjetra mijëra familje nga ndihma ekonomike në mes të katër rrugëve disa prej tyre azilant. Vendimet i ka marrë ai duke mbyllur 50 biznese në ditë, 20.000 biznese të mbyllura. Kjo janë turpje faqazes, krim i rënd, dhjetra mijëra krye familjar që nuk kanë sot asnjë mundësi të ushqehen. Vendimet i ka marrë ai duke nxjerrë kundër ligjit dhe pa ligj mira njerëz nga administrata publike, të cilëve sot duhet që taksa pagusë dhe varfër shqiptarë t'i paguajë një faturë prej qindra milionë eurosh. Basha nuk la pa përmendur edhe djegjen e mandateve, duke e cilësuar këtë vendim si të lishëm demokratik dhe patriotik. Sipas tij, ky është vendimi që është marrë nga i dhe aleatët për të mos qëndruar në krah të kriminalëve, por në krah të popullit. Djegja e mandateve parlamentare të opozitës është vendimi më i liqëm, më demokratik dhe më patriotik i ndërmarrë ndonjëherë. Me këtë vendim, ne dolëm në krah të popullit, ne dolëm në krah të njerëzve thjesht, jashtë nga parlamenti i krimit, parlamenti i hajdutëve, i cili me veprimtarinë e tij është përgjegjës për gjendjen ku ndodhet vendi.